Mirë erdhët në disot, zonja dhe zotrinj, ju një me titujt kryesor të emeve. Qeveria ndryshon brenda vitit skemën e financimit për mësuesin si deg prioritare. Të rinjt që do të zgjedhin këtë deg, jo vetëm që duhet kenë mesataren 8.5, por duhet të ruajnë këtë nivel notash deri në fund të studimeve për të përfituar të plot bursën prej 40.000 lekësh. Gjykata kushtetuese urdhëron kuvendin që të dërgojë më njëherë pranësaj mocionin e deputetëve të opozitës për mandatin e deputetes Elta Xhaçka. Kryetarja Xhaçka tha se vendimet e gjykatës janë të detyrueshme duke rrëzuar dhe kërkesën e kuvendit për dërgimin e çështjes për shqyrtim në Komisionin e Venecias. 5 ekspertët që kanë përpiluar akt e ekspertimin financiar të dosjes Gurdeci nuk dhanë shpjegime në seancën e radhës ndaj Fatmirë Mediut. Jashtë gjykatës, ish-ministri i akuzuar për shpërdorim detyre kërkoi kryerjen e një akt e ekspertimi të ri. Opozita mban nesër protestën kombëtare. Belind Kulliçi thotë se fokusi do të jetë krijimi i qeverisë teknike dhe lirimi i Sali Berishës. Këtë herë, sipas tij, demokratët nuk po thirren në shesh vetëm për të dëgjuar disa fjalime. Sot do të përcaktohet edhe finalisti i dytë i Europianit mes Holandës dhe Anglisë. Fituesi i sotëm do të përballet me Spanjën, e cila mundi Francën 2-1. Finalja e Europianit luhet të dielën e 14 korrikut. I shohim tani lajmet më të detajuara. Qeveria ndryshon brenda vitit skemën e financimit për mësuesin si deg prioritare. Të rinjt që do të zgjedhin këto deg, jo vetëm duhet të kenë mesataren 8.5, por duhet të ruajnë këtë nivel notash deri në fund të studimeve për të përfituar të plot bursën prej 40.000 lekësh. Ministri i Arsimit ka bërë publike disa nga ndryshimet për degët prioritare këtë vit akademik. Qeveria do të dyfishoj kuotat për degët prioritare, duke ndryshuar brenda vitit edhe skemën e financimit për studentët që do t'i përzgjedhin. Mësuesia do të marrë mbështetjen më të madhe nga programet e studimit në universitete, për shkak të nevojave për këtë profesion. Drejtues pranë Ministrisë së Arsimit tregojnë se prioritet do të jenë profilet e shkencave eksakte, aty ku mungesat për mësues janë më të mëdha, por edhe kërkesat më të ulta për të ndjekur këtë profesion. Vit kemi një komision ad hoc i cili do të bëjë përzgjedhjen e këtyre programeve dhe kuotave me antarësim nga ministria dhe nga universitetet. Mësuesia patjetër dhe shkencat e natyrës patjetër, pra do të tentojmë që të bëjmë një përpjesim të drejtë të shpërndarjes së kuotave. Kemi vendosur të heqim kriterin 8.5 të mesatares për të gjithë ata që përfitojnë bursa duke ndjekur këto programe studimi. Ndryshe nga skema fillestare, ku çdo student i degëve prioritare merrte bursë deri në mbylljen e studimeve, pavarësisht notës mesatare, këtë vit do të jetë ndryshe. Vazhdimsinë e bursës në vlerën e pagës minimale 40.000 lekë do ta kenë të sigurt vetëm ata student që ruajnë mesataren e lartë gjatë gjithë viteve të shkollës. Duke tentuar cilësinë e arsimit të lartë, do të avantazhojmë gjithmonë mesataren 8.5 apo mesataren më të lartë për të marrë financimin 100% të kësaj burse. Nëse mesatarja është midis limiteve 6.5 dhe 8, atëherë do të ulet masa e financimit, do të jetë 65%. Për ata që do ta kenë 6.5 do të jetë një masë financimi 30%. Ata që kanë hyrë janë në një marrëveshje të cilën do ta detyrimin e tyre kryesore kanë punësimin në Republikën e Shqipërisë dhe nuk kanë detyrim mesatare, po sepse i përkasin një procesi të mëparshëm. Një vit më parë universitetet publike në Tiranë dhe rrethë raportua nivellet më të ulta të frekuentimit të degëve të mësuesis, me nga 5 deri 7 student për degë. Si pas drejtuesve të shkollave të larta, as bursa 40.000 lekë në muaj nuk i joshi të rinjt për të ndjekur degën e mësuesis, për shkak të pagës u ullët arsimtarit në raport me profesionet e tjera në tregun e punës. Ekonomia shqiptare po rritet më shpejt se një vit më parë, por cilësia e zgjerimit të saj po përkejtësohet. Ajo po sfidohet nga burime që po shterojnë, ndaj këshillohet modelimi i saj, të ndryshe largimi nga e vjetra e prapambetur dhe të orientohet të sektorët e përparuar që prodhojnë.
Qymyr, krom, bujqësi, fason, call center, e së fundmi, ndërtime shit blerje pronash, në dekadën e 4 të tranzicionit, ekonomia shqiptare po rezulton e paaft për të përmirësuar e aq më pak për të ndryshuar veten. Së paku në 3 dekadat e fundit, ajo ka ecur në të njëjtat shina duke kopjuar veten, ndërsa politikat e ndërmarra kanë tentuar kryesisht përfitime afatshkurtra. Por sot vendi ka nevojë për hapa konkret, vlerëson akademiku Adrian Civici, drejt modelimit të ekonomisë që ndërton bazën e duhur për brezat e ardhshëm. Në thelb, ajo që në vitin 2005 Banka Botërore, po jo vetëm, rekomendonin vazhdimisht për Shqipërinë, ishte ndryshimi i modelit i thënë në mënyrë të përgjithshme nga një model që bazohej kryesisht te importet edhe te konsumi, në një model që bazohet ke prodhimi dhe te eksportet. Për ekspertin ekonomist Civici, rimodelimi i ekonomisë kombëtare lejon që secili kapital të ketë një rol më të veçantë brenda kornizës së kontributit të tij në rritjen ekonomike, kjo me kushtin që vendi të largohet nga e vjetra e prapambetur dhe të orientohet drejt sektorëve të përparuar që prodhojnë. Ne kemi nevojë për një politikë shumë aktive të industrializimit të vendit, natyrisht brenda përmasave dhe mundësive që lejon qoftë Shqipëria, qoftë tregu më rajonal ku ne mund të jemi prezent, pa folur pastaj edhe për tregus tjerë që kanë të bëjnë me industrinë financiare dhe industrinë bankare, me tregus që kanë të bëjnë me shërbimet informatike, me IT-në apo me sektorët të tjerë të digitalizuar. Shqipëria duhet të zhvillojë një ekonomi që prodhon pasuri dhe mirëqenie për të gjithë, lehtëson pabarazin, promovon konkurencën dhe punon për një mjedis të shëndetshëm biznesi, por që kjo të arrijet, politikat qeveritare dhe biznesi duhet vlerësojnë më shumë individin si kapitalin më të çmuar të një shoqërie. Në këndvështrimi i cilësisë burimeve njerëzore, natyrisht që është shumë i rëndësishëm, sepse cilësia dhe kualifikimi apo standardet e përgatitjes profesionale të çdo individi sot janë bërë faktor kyç për sa i përket zhvillimit shumë sektorëve. Të dhënat nga Instituti Statistikave treguan se ekonomia shqiptare në arkun e muajve janar-mars u rrit më shpejt se një vit më parë, por cilësia e zgjerimit të saj u përkeqësua. Gati gjysma e zgjerimit të prodhimit të brendshëm bruto erdhi nga ndërtimi dhe shitblerja pronave, ndërsa dy sektorët më të rëndësishëm të punësimit, bujqësia dhe manufaktura, vijuan të kurrjen. Fshati i Radhimës, si shumica e fshatrave në vend, është prekur nga shpopullimi i zonës dhe largimi i të rinjve. Por afërsia me detin, natyra dhe klima ka tërhequr vëmendjen e turistëve të huaj, të cilët jo vetëm po e shijojnë, por edhe po investojnë në pasuri të paluajtshme në këtë fshat, duke shtuar shpresat për rimëkëmbje me ndihmën dhe investimet infrastrukturore. Pamja, afërsia me detin dhe natyrisht klima e bëj fshatin e Radhimës një ndër fshatrat që ka potencial të mirë për të zhvilluar turizmin. Por si çdo fshat në vendin tonë, edhe Radhima është prekur nga fenomeni i shpopullimit, që ka reduktuar ndjeshëm popullsinë e zonës dhe në mënyrë të veçantë të rinjt. Ka 10 shtëpi pa njeri, edhe njerëz me një njeri. Me një, jo me dy, se dy janë shumë. Edhe ka qenë fshati më përpara këtu, ku të vije? Lule. Rinia është largua se s'kishe punë këtu, na e ketja janë largua, nuk kishe punë. Për kohët e fundit, thonë në mënyrë metaforike, nëse largohet një vendas, në fshat vjen një i huaj, që shion dhe knaqet ma të çfarë gjen në fshatin Radhim. Këtu është turist. Këtu e prapë është turist, janë turista, janë 3-4 banesa që janë shtëpi të udisë, të kompletuara, dhe vinë turista në vesë, vinë Kosovar. Dhe në fakt shtetas të Ukrainës dhe Polak ka nisur kryesisht të investojnë duke blerë prona në Radhim, dhe si pas banorëve të zonës, nëse investimet në infrastrukturë do të kthejnë vëmendjen në këtë fshat, atëherë ky vend ka shanse të mira që të shmang braktisjen dhe të përmirësoj të ardhurat ekonomike të banorëve të tij. Pesë ekspertët që kanë përpiluar akt ekspertimin financiar të dosjes Gërdeci nuk dhanë shpjegime në seancën e radhës ndaj ish-ministrit Fatmir Mediu në gjykatën e posaçme, edhe pse ishin prezente ekspertët kërkuan të përgjigjen me shkrim, kërkesë që u mor parasysh nga gjykata pas gati 2 orëve të tensionuara në sallën e gjyqit. Jashtë gjykatës, ish-ministri akuzuar për shpërdorim detyre kërkoi kryerje në një akt ekspertimi të ri.
5 ekspertët që kanë përpiluar akt ekspertimin ekonomiko-financiar të dosjes Gërdeci u shfaqën të pazot për t'i dhënë përgjigje pyetjeve të avokatëve në procesin dhe ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu në gjykatën e posaçme. Ekspertët u thirrën në gjyq me kërkesë të mbrojtjes, që më herët ka dhënë në pikpyetje jo vetëm konkluzionet e tyre, por edhe mungesën e licencimit të qenit funksionar shtetror kur kanë kryer këtë detyrë, si edhe faktin se janë shprehur për çështje juridike jashtë ekspertizës së tyre. Që në nisje, ekspertët thanë se i donin pyetjet me shkrim, pasi ekspertimi ishte firmosur nga të pestë dhe se nuk mund të binin dakord në çështje sekondash për përgjigjen. Unë jam këtu për të vërtetë. Dhe gjithë debatin e bëjnë raport me të vërtetë. Dhe nuk dua të bëj as manovra politike, as manovra juridike, por të përballemi dhe me prokurorinë, edhe me ekspertët, dhe me gjykatën me të vërtetën. Ajo që shikoj është që nuk ka interes për të vërtetën. Mënyra si ka ardhur dosja, mënyra si shqyrtohet çështja, mënyra si debatohet në sallën gjyqësore. Seanca e së mërkurës u shoqërua me debate të forta mes avokatëve e prokurorëve dhe avokatëve e gjykatës. Gjyqtarja Irena Gjoka refuzoi shumicën e pyetjeve të avokatëve drejt ekspertëve, duke i konsideruar të parregullta ose jo me vlerë për gjykimin, çka ngjalli tension dhe replika. Tensioni dhe përplasjet verbale kulmuan me urdhrin për nxjerrjen nga salla të avokatit të Mediut Ardian Visha. 80% e pyetjeve tona gjykata ndërrinte për t'i ndaluar, pra sugjeronte ekspertët mos përgjigje, pa dhënë një shpjegim që pse këto pyetje ishin si thuaç pa mundur apo të dhënë përgjigje nga ekspertët. Është një rrugë pa krye, është pa sens e gjithë kjo. Le të bëj një akt ekspertimi të ri, e kam kërkuar një akt ekspertimi të ri, meqense ka kaluar kohë, një akt ekspertimi që të vërtetoj përgjegjësitë që ka ministri në aktet ligjore dhe dëmin ekonomik që është shkaktuar. Pse nuk e bëjnë këtë përgjigje duhet ta japin ata. Për shkak të dinamikës së seancës, aktit voluminos të ekspertimit dhe nevojës së ekspertëve për të konsultuar me shënime apo akte shkresore për përgjigjen, gjykata vlerësoi se pyetja e tyre duhet të vijonte me shkrim. Kryesuesja i dha kohë palëve drejt të njëjtën të depozitojnë listën e pyetjeve në kryesekretarinë e gjykatës, pyetje që më pas do t'u përcillen ekspertëve, që do të kthejnë përgjigje për to në seancën e radhës të 17 korrikut. S'pak kanë nisur hetimet ndaj kryetarit të bashkisë së Lezhës Pieri Ndreu në bazë të një kallëzimi të Partisë Demokratike të këtij qyteti për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Këtë të mërkurë, Ndreu ishte në SPAK ku dha shpjegime për gati 40 minuta. Jashtë godinës së SPAK ai tha se kallëzimi ndaj tij ishte politik. Pieri, ja, për një çështje që është denoncuar nga Partia Demokratike. Për tenderin. Tendri s'ka asnjë shkelje fare, zero. Ajo që duhet thënë është zero shkelje procedurash, zero korrupsion, zero dëm ekonomik. Ka një problem procedure ku Partia Demokratike e Lezhës nuk është dakord që t'i bëjmë trotuar njerëzve, t'i shpëtojmë jetën siç ka ndodhur përpara. Jemi në proces. Dha shpjegimet e mia do jap prapë. Në çfarë cilësi ishit? Me ishit nga avokati. Po me cilësinë e personit nën hetim. Nën hetim. Po. Me autoritet penale, zotin drejt. Vepra penale shpërdorimi i detyrës. Kështu që thash, është kallëzim politik, por që nuk ka të bëjë fare me efekte as korrupsioni, as skele barazisë në tender, as i gjopë fare, përveç se që duke të shërbimi në komunitet që kemi bërë ne dhe kemi bërë trotuar një zonë që quhet Lagja Gjenio, që është një ndër zonat më të rrezikshme në qytetin e Lezhës, dhe kemi vizitë një problem madhor, nuk e ka shku për shtatë Partisë Demokratike të Lezhës, pandaj janë aty ku janë, që të thamë të qytetin e Lezhës. Gjykata kushtetuese me shumicë votash vendosi sërish që të detyrojë kuvendin për të çuar mocionin për papajtueshmërinë e mandatit të deputetes socialiste Olta Xhaçka. Në njoftimin publik të këtij vendimi, kryetarja e gjykatës kushtetuese Olta Xhaçaj u bëri të qartë deputetëve të mazhorancës që kush nuk zbaton këtë detyrim shkel ligjin. Gjykata me shumicë votash vendosi pranimin pjesërisht kërkesës zgjidhjen e konfliktit mos marrveshjes së kompetencës ndërmjet Kuvendit të Shqipërisë dhe subjektit kushtetues në konflikt, jo më pak se 10 vjeta e deputetëve. Shfuqizimin e vendimit numër 41 fraksion 2024 datë 1/4/2024 për mosdërgimin e mocionit në gjykatën kushtetuese të Kuvendit të Shqipërisë si të papajtueshëm me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Detyrimin e Kuvendit, pika tjetër,
Kuvendit Shqipëris për dërgimi në gjykatën kushtetuse të mocionit mbi papajtueshmërinë e mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Gjykata theksoi se vendimet e saj kanë efektet dhe forcën e ligjit. Asnjë organ nuk ka të drejtë të vërë atë në diskutim dhe aq më tepër të mos të pranojë të zbatojë. Kuvendi, deputetët e tij duhet të votojnë në përputhje me urdhrimin e gjykatës, pasi ky votim nuk është një procedurë e zakonshme parlamentare. Dhe si e tillë nuk ka të bëjë me parimin e mandatit jo detyrues të deputetit, por është në kuadër të ekzekutimit të vendimit të gjykatës. Askush nuk mund të vendosë të mos ekzekutojë vendimin e gjykatës kushtetuese. Fuqia e vendimeve të gjykatës kushtetuese është e barabartë me fuqinë e ligjit. Të mos zbatosh vendimin e gjykatës kushtetuese do thotë të mos zbatosh kushtetutën dhe ligjin. Të dyja çështje, kërkesa për rihapje në shqyrtimin gjyqësor, po qoftë edhe kërkesa për marrje me një vendim me amikuskurje, u rrëzuan nga gjykata. Në skadim të afateve të komisioneve hetimore, demokratët paraqitën kërkesën e parë për zgjatjen e tyre, duke shfrytzuar vendimin e gjykatës kushtetuese që shfuqizoi disa nene të ligjit për funksionimin e këtyre komisioneve. Opozita është e mendimit se veprimtaria e zhvilluar gjatë këtyre muajve duhet të rinis pasi vendimi i kushtetueses të hynë në fuqi. Kjo kërkesë nuk mori një përgjigje paraprake nga socialistët, çka bëri që mbledhja e komisionit hetimor të Timsit të vijonte si zakonisht me debate akuza. Shfuqizimi disa neneve të ligjit për komisionet hetimore nga gjykata kushtetuese, të cilat ishin miratuar njashmërisht nga majoranca, duket se shtoi terrenin që demokratët të paraqesin kërkesën për zgjatjen e afatit. Në skadim të 4 mujorshit të veprimtarisë, demokrati Lefter Gështenja kërkoi që hetimet e komisionit për ndërhyrjen në sistemin Teams të rifillojnë edhe një herë pas hyrjes në fuqi të vendimit të gjykatës. Propozimi im është që e para të shtyhet afati i punës së këtij komisioni, e dyta të rithirren dëshmitarët kryesor që kanë impaktuar, që janë të përfshirë në këtë skandal. Kërkesa për zgjatje afati duket se nuk i është socialistët, të cilët debatuan me tone të larta ndaj akuzave për bllokim të veprimtarisë në mënyrë antikushtetuese. Edhe një gjykatë e cila nuk mund thuhet që ka afiliacion pro opozit, ka marrë vendimin për pranimin pjesërisht kërkesës së deputetëve të opozitës. Duhet merrni dhe lexoni atë si siç ju do juve qefi dhe përpiqeni të bëni politik me vendimin e gjykatës kushtetuese. Ja ku jeni prap të kapur nga gjykata në shkelje. Në çdo pikë ka kaluar se ka kaluar praktika e këtij komisioni hetimor. Në për këto pika që i kemi konsideruar si antikushtetuese, jeni në antikushtetueshmëri. Të marrësh vendimin e gjykatës kushtetuese, të lexosh duke u përpjekur të vësh një shosh asaj madhësie të palishmërisë që ne na kanë parë syt në këtë komision, mendoj që është një gjë e pamundur. Kështu do t'ju çojmë edhe nga karriget e qeverisë. Po nuk hikni. Zoti Gogu, nuk besoj se është kjo rruga. Nuk besoj se është kjo rruga. Nesër në orën 8 protest prapë, kështu do çojmë. Veprimtaria e komisionit hetimor të Teams ka donë 21 korrik, nga ku do të duhet vendimarrja politike e kuvendit, nëse afati do të zgjatet apo do të mbyllet brenda këtij sesioni. Protesta e 11 korrikut, kryefjalë do të ketë krijimin e qeverisë teknike dhe lirimin e Sali Berishës. Belind Kulliçi, një nga organizatorët dhe antar kryesie i Partisë Demokratike, pohon në një intervistë për Radio CNN se pjesëmarrja pritet të jetë masive. Nervin e protestës do të përcaktojnë qytetarët, tekson Kulliçi, i cili garanton se demokratët nuk do t'irën në shesh vetëm për të dëgjuar disa fjalime. Shpopullimi, problemet e arsimit, skandalit e ekologjiku, korrupsioni dhe ekonomia janë disa nga çështjet që sipas Belind Kulliçit do të adresohen në protestën e 11 korrikut. Në një intervistë për Radio CNN, Kulliçi pohoi se ky tubim në fokus ka dhe çështje të tjera politike, si kërkesa tashmë 6 mujore për lirimin e Sali Berishës. Kryefjalë do të jetë qeveria teknike dhe zgjedhjet e lira të ndershme, sepse Edi Rama e ka patur në 11 vite mundësinë për të bërë zgjedhjet e lira të ndershme në këtë vend. Dhe në çdo proces zgjedhor, qendror, të zgjedhjeve të përgjithshme apo lokal, i ka vjedhur zgjedhjet. Kaos tjetër është edhe lirimi i kryetarit opozitës, doktor Berishës. Por pavarësisht se Berisha vjen të jetë në arrest në shtëpi, lideri demokrat do të përcjellë mesazhin e tij në këtë tubim,
Sërish në ndim vjen teknologjia. Diskutim mendoj që ai do duhet të jetë dhe do të jetë prezant edhe në këtë protest, ta mundson teknologjia sot që zoti Berisha të jetë prezant në protestën e 11 korrikut dhe është e domosdoshme prezenca e tij se në fund të ditës është kryetari i opozitës. Antari kryesisë së PD premton një pjesëmarrje masive në këtë tubim, pasi si thot ai, është shtuar reagimi qytetar kundër qeverisë. Pritshmërit për protestën janë të jashtëzakonshme. Jam i bindur që do të jetë një protestë edhe më e fortë dhe më e madhe se 7 korriku i 2022-shit dhe 20 shkurti i 2024-s. Sa i përket skenareve, Këlliçi shpreh të rezervuar, por thosë se qytetarët do të përcaktojnë nervin e protestës. Jam i bindur që do të shihni diçka ndryshe në këtë protestë. Është e nevojshme duke parë kërkesat e qytetarëve, duke parë skandalet e shumta, duke parë situatën ekonomike në vend, vjen si një kërkesë nga poshtë lart, pra nga baza, nga qytetarët, nga takimet e përditshme me qytetarët. Sipas tij, ky tubim nuk do të jetë i fundit për këtë vit, por opozita do të jetë çdo javë në shesh para Bashkisë së Tiranës. Përveç temperaturave të larta, Këlliçi premton se do të jetë një stinë nxehtë edhe sa i përket denoncimeve kundër Erion Veliajt. Presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta konfirmoi edhe një herë se mbështet protestën e thirrur nga opozita kundër qeverisë. Në një deklaratë për mediat, Meta u bëri thirrje qytetarëve që të bashkohen në tubim, pasi sipas tij kjo protestë duhet të jap mesazhin se qytetarët janë kundër mazhorancës socialiste që ai e quan narkoregjim. Jam sot tu për të bërë thirrje të gjithë antarëve, simpatizantëve të Partisë së Lirisë, për të gjithë qytetarëve për të bashkuar nesër në mitingun e thirrur nga Partia Demokratike dhe nga e gjithë opozita, pikërisht për të trënditur dhe përmbysur themelet e këtij narkoshteti, të këtij narkoregjimi, i cili ka përmbysur çdo parim kushtetues, i cili ka shkatruar kontrollin dhe balancat midis pushteteve, është koha pikërisht nesër të gjithë të bashkohen për të dhënë mesazhin e dur kundër narkoshtetit dhe kundër këtij regjimi kriminal. Ushtria e Izraelit i ka kërkuar të gjithë banorëve të qytetit të Gazës që të evakuohen për në jug pas shtimit ofensivës në qendër të enklavës. Për këtë janë hedhur edhe fletpalosje nga ajri ku jepen këto udhëzime. Të gjithë banorët e qytetit Gaza duhet të largohen nga zona e rrezikshme e luftimit. Ushtria e Izraelit ka përcaktuar edhe rrugë të sigurta, por Organizata e Kombeve të Bashkuara ka shprehur shqetësim të thellë për urdhrin e evakuimit. Kjo lëvizje e shtetit hebre vjen pas tragjedisë rënd në Kanjunis, pas sulmit të Izraelit në një shkollë të kthyer në strehimore për të zhvendosurit, humbën jetën të paktën 29 persona, shumica gra dhe fëmijë. Ushtria e Tel Avivit konfirmon se ka hapur një hetim për rastin tragjik që është dënuar ashpër nga disa vende perëndimore përfshirë Gjermaninë. Objektivi ishte një terrorist i lëvizjes islamike palestineze që mori pjesë në sulmin e 7 tetorit, thuhet në një reagim të ushtrisë. Sonte do të përcaktohet edhe finalisti i dytë i Europianit mes Holandës dhe Anglisë. Fituesi i sotëm do të përballet me Spanjën, e cila mundi Francën 2-1. Finali i Europianit luhet të dielën e 14 korrikut. Të mërkurën do të luhet dhe gjysmëfinalja tjetër e Europianit mes Anglisë dhe Holandës, dy kombëtare të mëdha që do të luajnë me synimin për të marrë një bilet në finalen e Berlinit. Për të dyja ekipet, kalimi deri në gjysmëfinale ka patur shumë pengesa, edhe pse në fillim kombëtarja tre luanëve cilësohej si një nga ekipet më favorite për të fituar trofeun në fund, duket shumë larg pritshmërive. Grupin e mbyllën me vetëm dy gole të shënuar, kaluan fazën e 1/8-ve me shumë vështirësi pasi mundën Slovakinë. Në çerekfinale arritën vetëm nga penalltit të eliminonin Zvicrën, ndërsa tani i pret një detyrë dhe më e vështirë për të mundur Holandën. Edhe për tulipanët, rrugëtimi deri në gjysmëfinale ka qenë shumë i vështirë. Pengesat ishin të mëdha që në grupe, kur e mbyllën të tretët pas Austrisë dhe Francës. Në fazën e 1/8-ve mundën Rumaninë me rezultatin e pastër 3-0, ndërsa në çerekfinale eliminuan Turqinë pasi janë poshtë në 2-1. Tani fati ka sjellë që të luajnë përballë kombëtarës së tre luanëve.
një sfidë që parashikohet të jetë shumë e luftuar pasi në 90 minuta do të vendoset se cili ekip do të marrë një bilet në finale. Dueli nis në orën 21. Ishte gjithçka për atë sot. Bashkëpërshëndetemi këtu. Mirupafshim.